Vioj me të tjera zhvillime, pas padisë Erjon Veliajt dhe parent ndrecës nda Ilir Shulkut dhe Adrian Haxhit. Janë thirur për të marrë në pyetje të gjithë antarët dhe delegatët të shoqatës rajonale të futbolit të Tiranës. Kolegu Edison Vatnikaj na përcjell më tepër detaje. Edison, të përshëndes, çfarë po ndodh në ambientet të prokurorisë? Të përshëndes edhe unë në prokurorinë e Tiranës, tashmë po vinim nga një antarët dhe delegatët e shoqatës rajonale të futbollit Tirana, në të cilën do të pyeten në lidhje me dy momente, atë të zhvillimit të një takimi të mbajtur me kryetarin e bashkisë së Tiranës zotin Veliaj, pra një takimi i cili kishte shumë kontestime për shkak edhe të gjuhës së përdorur nga kryetari i bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj me tona kërcënuese dhe shantazhuese ku kërkonte që të mos votonin më pra presidentin Armando Duke ka në zgjedhjet e 2 marsit dhe së fundmi, ato do të pyeten në lidhje edhe me një mbledhje të zhvilluar pak ditë më parë të shoqatës rajonale Tirana, aty ku u zgjedh kryetar i saj Krenar Ali Mehmeti me 44 vota pro, 2 kundër dhe vetëm 1 abstenim. Sipas kryetarit të bashkisë së Tiranës Veliaj, në këtë shoqat, pra në këtë mbledhje, të cilat u zhvillua kishte edhe persona të cilat nuk i përkisnin pra shoqatës rajonale të futbollit Tirana dhe kështu kanë dhënë vota në favor edhe të kandidatit pra fitues tashmë Krenar Ali Mehmeti. Ndërsa i zgjidhuri i kryetarit të bashkisë së Tiranës Eduard Prodani u largua dhe së bashku me mbështetësit e tij duke pretenduar se në këtë mbledhje, pra në këtë votime kishte njerëz të paautorizuar dhe të panjohur. Tashmë pritet që një nga një ato të merrin në pyetje nga ana e prokurorisë së Tiranës për të përcaktuar dhe për të folur mbi takimin e zhvilluar pra një natë para zgjedhjeve me kryetarin e bashkisë, por edhe atë se çfarë ndodhi brenda kësaj mbledhje pra të shoqatës rajonale Tirana. Qartë, Edison, të falenderoj për informacionet që na përcolla.